Backing Boy. Backing Boy jeni duke na ndjekur në Radio Travel dhe në Premium Channel 104.6 dhe ne vizituam Gjermanin, por jo vetëm, vizituam disa qytete, të cilat Kölni është shumë i dëgjuar, por Aurich nuk është dashi dëgjuar, por shumë interesant. Se mos nga vendi që ne thamë që bashkohet pjesa mesjetare e kulturës me pjesën tradicionale, me pjesën moderne etj etj etj. Ne shikojmë këto vende dhe ju përcjellim ju nga ajri, përmes sëreve. Por kush më mirë mund ta përcjellte këtë gjë se sa shqiptarët, miqtan shqiptar që janë atje, të cilët jetojnë aty dhe shohin çdo ditë absolutisht. Të cilët kudo nëpër botë na bëjnë të krenar me arritjet e tyre, se si kanë ja kanë dalë mban në vende kaq të mëdha, kaq europiane. Konkurenca është shumë e lartë për gjërat vërtetës. I ftuari sot miku jon ka mbaruar shkollën e lartë në fillim, ka mbaruar për biznes, por më mbrapa ka vazhduar shkollën e lartë juridik, në cilën ka praktikuar më shumë duke punuar në zyra noteriale, në zyra avokatie, madje dhe në poste të larta shtetërore, duke qenë sepse Gjermania ka noter shtetëror. Okej. Dhe për të na folur akoma më gjatë për të shpjeguar karrierën, që mos t'i bëjmë një muhabete që nuk e njohim shumë, jo vetëm karrierën, por dhe vendin, ftoj në këtë lidhje Skype mirëmëngjes Juna Arends Tomori. Tomori është mbiemri shqiptar. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Mirëmëngjes, ju përshëndes. Mirëmëngjesi Juna, çfarë bëhet andaj? Në çfarë qyteti të Gjermanisë je? Në Aurich. Aje në Aurich. Sa bukur. Mirëmëngjes. Dimër andaj? Dimër ftohtë. Dimër i egër? Jo, nuk është dimër i egër, është dimër gri me lagështirë. Shumë i shumtuar. Të merr malli për Shqipërinë. Është trisht, por e vërtet në fakt. Ai si Gjermania mbahet. Më mungon shumë, po jeta na ka treguar që nuk mund t'i kemi dot të gjitha. Absolutisht, absolutisht. Juna e dashur, lëvizja jote në Gjermani ka qenë për motivet? Ne jemi larguar me ambasadat në 1990-ën. Në vitet kur ndodhi e gjithë lëvizja e madhe, po thuaj se shumë shqiptarve që vendosën që të largohen për një jetë më të mirë. Dhe si ka qenë përshtatja e parë? Lindore, kryesisht. Po si ka qenë përshtatja e parë? Si ka qenë ai impakti i parë i vendit, se ma merr mendja duke ardhur nga Shqipëria, nga një vend i vogël me një kulturë që kishim ne, dhe të shkosh në një vend ku përzihen shumë kultura nga bota, ma merr mendja që përshtypja ka qenë goxha impakt i fort. Dhe për më tepër në atë moshë, po, shumë e drejtë. Unë në fakt nuk doja të hiqja Italia vendin, po, sepse kishim, ishte e njëjtë, mbaj mend edhe ne të shtunën kishim një parti, adoleshente. Po, sigurisht. Edhe erdhi mami edhe tha do lëvizim, sepse janë hapur ambasada. Mbaj mend ishte kohë dreke, isha shtrirë, siç flinim në drekë, atëherë ishte vap, korrik. Edhe unë i thashëm, këtu kam lindur, këtu do vdesi, Shumë të mua se... Qohë dhe lëri këto deklarata, tha. Qohë, hajë. Janë shumë bukur, po qohë. Lëvizëm, si që thash, me ambasadat, fillimi ishte shumë i vështirë, sidomos për mua. Gjuhën nuk e dija, më kishte pasuar mami në një... profesor privat, mësoja gjermanishtën, siç bënim atëherë, duhet të merrin disa gjuhë, siç bëhet edhe tani. Po. Dhe i thashëm këtë gjuhë nuk e mësoj dot. Nuk është gjuha ime dhe po tani mund ta flas më mirë se shqipe, kështu domethënë never say never. Po sigurisht. Okej, fillimi ishte i vështirë, u futëm si fillim, ne u larguam me traget, pastaj hipëm në një tren. Trenin ecte në përmjet gjithë Gjermanisë dhe ne ishim në vagonin e fundit, kështu që ishte stacioni fundit që mbërritëm për te i Hamburgut në Neumünster, ishte destinacioni parë. Atje ishin shumë të njohur mbi të tjerë edhe Ilir dhe Malia. U futëm në... ishim në një kamp si fillim, i kryqit të kuq, aty mund kemi ndenjur dy javë. Po, ishte, si që tha dhe ju, kultur tjetër, dilje jashtë në rrugë, nuk shikoj e njëri, ishte fundjavë, kur erdhëm, nuk... Dhe më pas ma mërmëndja që integrimi për ty që ke qenë edhe në moshë pak më të vogël, ka qenë akoma më i thjeshtë, apo jo? Po, integrimi ishte vërtet. Edhe në bastyre dy javë, lëvizëm në Kiel, që është vendi
në kufi me Danimarkën, pastaj vjen Flensburg, do të thotë komplet pika e fundit e veriut, para Flensburgut. Atje bëra kursin 3 mujor të shkollës, ke in lingua, dhe më pas u futa direkt. Unë kisha mbaruar vitin e parë të gjimnazit në Shqipëri dhe u futa dhe përsërita edhe një herë klasën e 9 këtu. Këto gjërat çfarë ishin me formula, kimi, fizik, matematik, geometri, nuk kisha probleme edhe në anglisht. Por ke këto gjuhët e tjera, gjermanishtja, historia, këto gjërë pata shumë problem, por si fillim prisja vetëm anglisht. Më ndihmoi shumë që e kemi pas filluar atëherë që në klasë të dytë fillore. Derisa ata të shkollës më thanë, Juna, tashi nuk do flasim më anglisht, sepse ti nuk e bërë mësuar kur. Po, do fillojmë flasim gjermanisht tani. Gjermanisht. Sepse duhet praktikuar, ashtu është e vërtet. Unë kisha frikë të bëja gabime dhe isha shumë ndrojtur si fillim, por pastaj ja mora dorë. Dhe tashmë u bën shumë kohë që jeton aty. Si do e përshkruaje ti, Juna, një gjerman tipik? Se sa herë që flasim për gjermanët, është ajo stereotipia jon që janë njerëz të ftohtë, strikt, janë njerëz shumë strikt, janë njerëz që shohin vetëm punën e tyre. Si është jo, për një ballkanas gjak nxet që të jetë në mesin e një komuniteti të tillë? Është nuk është e vërtet që janë kaq të ftohtë. Është ata janë të distancuar si fillim, derisa të njohin si njerëz. Dhe kur të njohin si njerëz, se çfarë njeriu je, ne të merri, themi ne, atëherë nuk të lëshojnë më kurrë. Domethënë, pas ajo birra e famshme gjermane. Me smiç. Unë nuk e pi birën, po edhe vera e mirë. Sigurisht. Jam dakord. Jo, janë njerëz të mirë. Çdo gjë varet nga a edukimi, si në familje, ashtu dhe ai shkollor. Kështu që nuk ka ndonjë ndryshim të madh nga neve, nga ndonjëherë ne jemi shumë të përzemër, domethënë. Ne jemi pak më impulsiv dhe reagojmë më shumë me emocionet, ndërsa ata ndoshta janë pak më logjik edhe. Ashtu është, e vërtet, ne jemi njerëz të zemrës, ata janë të mendjes, po përfuqen. Absolutisht. Gjatë gjithë këtyre viteve besoj, si jam i sigurt dhe e di mirë që ka goxha komunitet të madh shqiptarësh në Gjermani, por a ke qenë pjesë ose a ka një organizatë ku mlidhen për rastet e festave ose organizime të ndryshme? Ata organizojnë vetë. Ah, okay. Mes shqiptarësh. Mes shqiptarësh, po kemi shumë miq këtu në Aurich, kam shumë miq, familje shumë të mira, që kalojmë jashtëzakonisht mirë, mblidhemi për festa, për ditëlindje, për këto gjëra, po madje edhe koti që kemi ne, që nga koti krijojmë fest, po si madje edhe datën, kemi shumë lidhje. Unë e ruaj shumë lidhjen me si me shqiptarët, kam një shoqëri shumë të zhvilluar dhe të madhe dhe jam shumë e lumtur. Fantastik. Mbas kaq vitesh që e larguar nga Shqipëria, isha kurioz të dija çfarë të mungon më shumë nga Shqipëria. Apo çfarë të merr mallin ndonjëherë thua, kjo gjë po bëjnë në Shqipëri. Kaçkavall. Edhe diellin, se e tham që në fillim. Diell dhe djathë kaçkavall. Djathë kaçkavall. Dielli dhe djathë kaçkavall, më mungojnë shumë, por ne vim shumë shpesh. Burim e dashuron Shqipërinë, djali po ashtu. Djali quhet Jon. Okay. Jon. Deti Jon. Pra, edhe nëse nuk do e ka lidhjen direkte me Shqipërinë. E ka lidhjen dhe e do, sepse atje është një gjë e mirë, Jona në Shqipëri atje ndjen shumë që fëmijët janë shumë më të lirë se sa këtu. Këtu janë çdo gjë me rregull, duhet të rinuhet. Ndërsa atje kanë edhe kur u kthyem për herë të parë nga Shqipëria në Gjermani, mësoja të shprehen se unë duke thënë jon, të lutem mos këtë. Lele djalin, lëre djalin, jam mësoj një shoqja ime, dhe që atëherë do të thonë më thot lëre djalin, se ashtu e kam thënë në Shqipëri. Se është fëmijë, lëre djalin është fëmijë. E kupton tani? Po. Të shijohet jeta pra, ky është qëllimi. Po pra. Është vërtet. Juna e dashur, a është Gjermania një vend që të jep mundësinë për të rritur në karrierë, që të jep mundësinë për të shkuar deri në ato stade ku ti dëshiron? A është një vend i mundësive kështu?
është vend i mundësive, por dua të theksoj që edhe këtu ka të bëj shumë miku. Edhe në Gjermani duhet miku? Po. Jo, të lutem, mos ma thuaj këtë, se nëse është edhe atje, unë s'kam gojë të qajem për këtu pastaj. Ne shkojmë me eksperiencë atje, do më thëmë. Unë të asem, po, shumë të madhe nga të gjitha fushat. Jemi lartë. Jo, është e vërtet, do më thëmë, ka të bëj me shansë, ka njerët që kanë qarë edhe me kratë e tyre, nuk duha t'ja omohoj këto merita që kanë, por edhe rrethi shoqëror ka të bëj shumë. Mm-hmm. Po, okay. Pra kanë të bëj kontaktet si gjithandej. Është kthyer në diçka universale. Po po, është kthyer ka të drejtë Matia kur thotë është kthyer në diçka universale dhe tash mos ta bën më përshtypje. Është mbështetje. Është jo, po është çështje kontaktesh. Çështje kontaktesh. Çështje kontaktesh në fund të ditës. Është shumë e vërtet. Kontaktesh sepse pastaj nëse ti nuk çan vetë, nuk jep, domethënë nuk heq. Ajo është normale, domethënë që merri që është e para është kontakti, e dyta është dhe merita jote që të çash, të hecësh në atë fush e të ngjitesh shkallën të karrierës, është normale. Absolutisht. Të pyesim edhe për aspektin turistik të Gjermanisë. Gjermania është shumë e madhe, kështu që ndoshta ti mund të na flasësh për Aurich, ndoshta më specifikisht, çfarë janë gjërat më të bukura për t'i parë nëse vim si turist? Nëse vini si turist, gjëja më e mirë është që këtu kur ecën në rrugë të salutojnë të gjithë dhe të përshëndesin të gjithë. Dhe nuk ndihesh inferior ose më thënë çfarë do lloj ngjyre fytyre, lëkure të kesh, ti përshëndes. Edhe nuk ndihesh inferior, më thënë ndihesh mirë. Është nuk është si në qytetet e mëdha që mungon njohja personale, që domethënë janë shumë ndryshe. Domethënë un kam jetuar në Kiel, që është qyteti i madh, kam jetuar në Hamburg, por Aurich City, si gjithë themi neve, këtë katundën time nuk e ndroj me asnjëri, me asnjë vend. Është një qytet shumë i shtrirë, do më thënë nuk ka male, nuk ka kodra, nuk ka fusha. E kemi detin e veriut, e kemi vetëm 35 km largë, janë okay. Ishujt që ishujt e detit të veriut që janë shumë e nam, Nodanaj, Bokum, ka shumë do më thënë që janë shumë të lezeqen për të vizituar, edhe deti zi, por duhet ke shansë. Ka det, sepse batica dhe zbatica këtu janë shumë të theksuar. Shkuam një ditë të shohim detin dhe ishte vetëm lutë. Dhe deti kishte ikur për momentin, si ishte aty? Por, neve që njohim jonin, unë për vete mund të shioj një ditë, një fundjavë, nuk është ajo magjia e detit tënd pastaj. A i din gjermanët që Shqipërisë kanë marrë dhe një aktore e cila mund të ishte rritur në karrierë, ku filluar të praktikosh, a i din që kanë avërtyrë dhe një talent të tjilë? A ka rënë mua betit, thua shqipë duajtur? Jo, a ke të reguar filmin Miqve? Gjerman për shumë? Jo? Po si jo. Po si jo. Thash se jo. Po pa tjetër. Po edhe nga, dhe më thënë, i din të gjitha. Po, miqë të zbulojnë, është të vërtet. Nuk pësoj që po tër isha në Shqipëri, do vazhdoja karrierën artistike, pasi unë kam qenë shumë e ndrojtur me kamera. Nuk kam pasur ato aftësi që kishte i me më. Por prapë, ishte film i bukur, e shojmë me kënaqësi. Absolutisht, dhe kur ke një print të suksesshëm në karrierë, pastaj edhe përgjegjësitë janë më të mëdha dhe të duket sikur gjurmët nuk do mund t'ia ndjekësh kurrë. Por gjithsesi çdo gjë ndodh për një arsye, kështu që ti je sot aty e arritur në karrierë dhe në çdo gjë tjetër, dhe ne të falenderojmë shumë për këtë bisedë të ngrohtë në fakt, dhe do duhet të përshëndetemi por do shihemi në Aurich patjetër. Mirë të vini. Kur të doni, dera është e hapur. Shumë faleminderit të dashur, dhe urojmë shumë suksese në gjithçka. Gjithë të mirat, miropafshim. Miropafshim. Shkëputemi kështu edhe nga Juna me këtë atmosferë fantastike. Ne ju lëmë në shoqërinë e muzikës dhe ndërkohë ju kemi pyetur cili është talenti juaj i fshehur. 069 4100 numri telefonit.